Imi gati tani për të komunikuar me bashkëpunëtorin ton, gazetarin Ferdinand Samardzhi, cili ndjek nga afër të gjitha aktivitetet që zhvillohen në malin e Tomorit, ku ka nisur dje pelegrinazhi për nder të Abaz Aliut. Ferdinand, përshëndetje, jemi live në këto momente. Sot ka arritur kulmi, kam përshtypje një pjesëmarrjes, apo gabohem? Jo, sot tamam është dita kulmore, ku këtu në Tomor. Nuk ju dëgjoj. Kulmoj dita më e rëndësishme, dita ku... Këtu sot është dita kulmore pa. Në Tomor, ku kulmoj me ceremoni që është zhvillua sot, që e kryqyqë botëror, shejtëria e tij Haxhit Dedet Mohamed Ibrahimaj, i drejtoi gjithë besimtarve musliman bektashane në vijan të Shqipërisë dhe gjithë botës, mesazhin e tij të madh të paqes, të lutjes dhe dashurisë njerëzore. Tu në të marë, si që dhjetë që është një temë dhe nga me të lashtit dhe me të vjetë dhe i parim i dhe, si sot e skili tek Prometeu i lidhur, që kur ju të arrinë në tokën e dodonës më lozë dhe të Sibërn, do të djeni temë dhe shpërt të Jupiterit. Pikërisht, kjo është tembulli, ka ku ne dhe ne gjendëm i sot dhe po inflasim, temë që në kone lasht, ishte me i pari dhe me, si sot dhe Herodoti, me i pari dhe me i shtreti, me i shteti në gjithë Europën, që vinin vise, si sot Herodoti, për të viseve të Ilirisë Veriut dhe vise të Ilirisë Jugut. Vinin, si sot geografi me ledi, merin shejtri në profetësis të orakullit të këti tempulli, që ashtu si dikur, që ashtu si deshi përëndia ma fëkishme e mitologjisë greke e Zeusit, deshi që në këtë tempull të ishe faltore më e vyër për njërzin. Pikërish pra në këtë tempull, pilgrinë në vazhë të kësaj tradite kanë ardhë qindra e qindra, fluksi i këtyre është i papar, unë nuk mund t'jap shifër se shifrat rriten nga ora në orë dhe po them që numri tyre sot duhet t'jeti kalu mbi 300.000. Ndo është atë ditët në vazhdim do t'ja dhe me shumë dhe ky pilgrinazh do t'vejnë atë sasinë e ti që çdo vit, afërsisht më shkojnë dhe 500.000. Këtu janë realizuar si vjetë për e të parë, ndryshë nga vite tjera, ku ka pas vështësi, si të mos të problemin e rrugve, ku rrugët nuk kanë qenë shtruara, rrugat nuk kanë qenë deri në majnë në tembulli shetë, kur si vjetë, kryegjyshata, kryegjyshi me këmë ngullë iniciativën e ti, bërit mundë që të hapit rruga nga të Jekull Magu deri në vend në shetë në Abazali. Historikisht, dhije si kuj tembul qëtë i dodonës pedagjike, qëtë e tembul i Abazaliut, për e vetë faktin se, si që dhije, në kohë në lusë në kanë Qerbelaja, ku përshkruj, për dere gjakë përshkruj historia, Abaz Aliu, shtetori Qerbelas, erdi këtu pikërisht në këtë tempull dhe pikërisht në datë 22, ku ka qëndruar për 5 ditë dhe prandaj pilgrinazhi këtu në Tomor llogaritet konsiderohet 20-25, pavarësisht se pilgrinët vinë para dhe mbrapa, por këtu në datë 22 në shpia kulmore, pasi ai këtu erdhi në majë më të lartë pra në Abaz Ali, që ka marrë dhe emrin e tij sot. Këtu njerëzit vinë, blatojnë me Perëndin, luten. Nuk ka gjumë, jenë netë dhe janë pa gjumë në këtë në Tomor. Të gjithë blatojnë për Perëndin, pranë zjarëve, prej snagimit të mëngjesëve. Dhe lutën dhe zgjeri prej në kurban. Kryegjyqi botëror, sot drejtoi mesazhin e madh të për gjithë njerëzit që kanë drejtuar sytë ka ky tempull, që vini gjithmonë si dikur në lashtësi. Faleminderit, Ferdinand. Edhe unë faleminderit. Mbetemi në kontakt gjatë këtyre ditëve, ndërkohë